sot shënoa dita botërore kundër korrupsionit që ka për qëllim të rrisë ndërgjegjësimin kundër korrupsionit dhe luftimin e perandalimin e tij. Qytetarët e Gjakovës thonë se në institucionet publike ka më shumë korrupsion dhe që duhet të merren masa nga organet kompetente. Për korrupsion nuk ka shka folet në Kosovë. Korrupsioni është në nivel nalt për momentin. Popli janë hëtum partit i kanë dyshimet e veta, do më thonë, janë çdo herë janë vetëm për intereset veta, nuk e kanë për popull. E këtu është si ma e mira me mujtë mu vidisu, mi pa, tashti i mi lidhë me botë, kaj trit në shkun. Korrupsion ka pak, ka, vazhdimisht ka pas, vazhdimisht korrupsion ka pas. A më në një që du me marë masë? Pa tjetër, pa tjetër, pa tjetër, du me në mërusë. Pa tjetër korupcionin, çdo qytetar që jeton në Kosovë. E pati dhe ta atil që mendojnë se viteve të fundit ka rënje të korupcionit në Kosovë. Ma mërmenja mu se rëmje me të madhe ka korupcionin në Kosovë, ka përparim, ka rregullim të shtetit. Besoj që ka rëmje, shije që ka pak rëmje, a mirës mirës është mi ndalu më kakrejt, se së është për kush farë. Dishka që një mënë e korupcion. Po korupcioni ka njësë më ra, ka njësë aty këtu, varsisht. Po kjo është e lindhe me situatën ekonomike. E duhet shkojnë gjonat paralele. Punësimi nga dalë, nga dalë o ka shkojnë. E si do mos tash pas vitit të ri të shofim. Shka do të bëhat me liberalizimin, e gjojnë të rritë vetën si pas kualifikimeve që i kanë. Korrupsioni është fenomen social, politik dhe ekonomik që ekziston në sajtë të një zinxhiri njerëzish. Ai largon investitorët vendas dhe të huaj sepse shton kostot e biznesit